Misteri i erdhimit të çiftit në Librazh. Oldi sqaron mes lodhve të vërtetën. Janë ende të freskta dekoret e dasmës të Olsit dhe Rezartës, por fatkeqësisht martesa e tyre që finalizoi një histori dashurie 4 vjeçare nuk do të zgjaste shumë. Paja nuk ishte hapur ende, këpucët e nusërisë janë aty, ashtu sikurse edhe rrobat, që për fat të keq 19 vjeçaria nuk arriti t'i gëzojë. Mëngjesi i së njëjtës i gjeti në këtë krevat, nusja e vdekur, ndërsa dhëndri me pak shpresa për jetën. Pas dy ditësh në koma, Olsi vetëm dje ka mundur të ndërgjegjësohet. Ne hëngrëm dark me familjen dhe vajtëm ushtrim, morëm edhe një mangal me prush e vendosëm në dhomë dhe kaq. Asgjë tjetër nuk mbaj mend, se si na kanë dërguar në spital, se kush më ka dërguar, nuk mbaj mend asgjë. Të prekurit nga kjo tragjedi, prindrit e 27 vjeçarit, Dilaveri dhe Bukuria, tregojnë momentet e përjetuara mëngjesin e 13 vjetorit. Hapa derën e dhomës, i gjeta të shtrirë në krevat, djali kishte rënë kështu, ndërsa nusja ishte mbështetur mbi gjoksin e djalit. O Dilo, më pas kam vdekur fëmijët, i thash, tregon Bukuria. Mes lotësh, por si të mos mjafton të fatkesia që i plakose një tjetër bare rënd për ta, janë lajmet e publikuara lidhur me ngjarjen. Se ne na iku zemra, na iku shpirti, edhe si na shkruajnë ne kot më kot për talet e televizionit, ne na djek shpirti, na ushua familia, tani të futemi në sherë edhe me mikun, sepse jemi rreth miqësie, sepse ata kanë dëgjuar që janë helmuar, pse të ndodhin këto gjëra, kanë shkruajtur kot më kot. Tregon ndaja i Olsit. Olsi ishte me fat, a i shpëtoj vdekjes, duke zgjidhur kështu edhe enigmën që u krijua për 3 ditë me radhë.